Dytyrin Kosovar kanë humbur jetën mbrëmje 5 janar në një aksident automobilistik në Hungari. Mediat kosovare njoftojnë si viktimat janë identifikuar si Kushtrim Hoxha dhe Etmir Recepi. Sipas deklaratave të afërmeve të viktimave, Kushtrim Hoxha është djegur brenda makinës, pasi kjo e fundit është përfshirë nga flakët, ndërsa Etmir Recepi ka ndëruar jetë rrugës për në spital. Detajet janë dhënë nga xhaxhai të ndjerit Kushtrim Hoxha, Bashkim Hoxha, mësuesi Kushtrim Hoxha. Pas vetes ka lënë një vajzë 4 muajshe, kurse Etmir Recepi një djalë 1 vjeç. Ndër të tjera, xhaxhai të ndjerit ka deklaruar se kufomat janë ende në Hungari dhe se nuk ka shumë informacione se si ka ndodhur aksidenti.